Puneți dudeți metyre është tereni. Në bor djel e shi, zjarfikset janë reaguajset në situata emergjente. Por pagën për punën e muajit shtator nuk e morën si zakonisht në ditën e fundit të muajit. Normal që krijon vështërsi se gjinën edhe në obligime kreditore, zakonisht bankat të dhëtë me të parin i tërhjekin dhe dhëtë ato obligime që i kanë punëtort, kjo pak në ka fu dhe dhëtë në vështërsi, po ishala po shpresojmë se sa të rregullohet. Jo vetëm kategorisë zjarfikësve, por të gjithë punëtorve të sektorit publik nuk ju ekzekutua në kohë paga e muajit shtator. E krejt kjo ndodhi vetëm se skadoi mandati ushtruesit të detyrës së drejtorit të thesarit të shtetit dhe institucionet nuk arritën të emëronin një të ri në kohë. Kjo neglizhencë po konsiderohet si skandal i radhës nga qeveria. Ligji është shumë i qartë që ushtruesi i detyrës momentin e skadimit të afatit nuk mund të nënshkruaj, e rrjedhë mishti bie që edhe pagat nuk kanë mund të procedohen ashtu siç është dhe është procedohet. Kjo të regon edhe njëherë që kësaj qeverisë i pëlqejnë avanturat, i pëlqejnë skandalet e një pasnjëshme edhe mund të klasifikoj edhe një skandal të radhës. E pas ditën e së martës u ekzekutuan pagat e sektorit publik. Kjo konfirmuan nga vetë punonjësit.